Përshëndetje, miqtemi. Të urojmë një natë të qetë për ju, dhe do ndajmë kohë pak edhe për poezi, dhe uroj që ju ta kaloni bukur vargjët. Presoj se nuk do ju mërzisim. Jemi në Prizren në pushime dhe sigurisht se do sjellim pak edhe vargje artë për shpirtin tuaj, për qetësinë tuaj dhe për këtë natë. Do lexojmë disa poezi nga libri Portën Lëre Hapur, i botuar në vitin 2023 këtu në Prizren. Nëna. Tek pragu i votrës së mbyllur një siluet shtyll shamin e vegimeve. Thinave të kullës herë në njërën odë e herë në tjetrën mi ledhaton. Nëse jam vonuar udhët tona fati i pritjes ime. Po ik me mallin e të birit. Në njërin qosht në dhomën e kullës së vjetër ku e kisha lënë dashurinë e gjenezës sime kur u ktheva e gjeta vetëm një plis dhe karrutën e lodhur. Mbi postajën e dashit nga kopeja e gjyshit ishin ulur vetëm vegimet e kujtimeve të shkuara dhe heshtja adhimshme e po kuvendonin me qetësinë për udhët. Ai ishte i moti. Me vete e kishte marrë vetëm lotin e dhimbjen për të birin e arratisur botën. Të paktën përpara ikjes, mallin e kishte lënë varur mbi një amanet që kishte lënë. Porosi. Ajo ende pret kthimin. Një herë i ranë për skaj kulle egërsisht e fortunat, ato hynë brenda pa e pyetur fare i grabitën të birin dhunshëm, pa dëshirën e saj. Tek porta i mbeti guri dhe silueta e saj e krrusur mbi. Të birin që ja morën kush e di se ku e shpijen udhë vetë botën. Nga ajo ditë, syri i nënës lotin se pushoj, pikat e lotit që ranë mbi cop e bën, edhe guri. Zemra e coptuar e nënës ende në për dekada pret kthimin e birit. Rizgjimi i lamtumirës së babait. Ai mëngjes ishte i fundit që babai ishte zgjuar herët. Nga shtrati i smundjes së diabetit të rënd, vetëm kravata po i mungonte të duke si një dhëndër. Vaj i fortë e i bosqeshur, vetëm që udhëtimin tim të gjatë udhëve të botës ma mbushte plot shpresë e forcë. Ai ishte rizgjuar nga shtrati i vdekjes. Askush do ta besonte se pak por më vonë do t'ja kërkonte hallalin edhe nënës dhe shpirtit. Nëna. Në dekadën e 4 po i afrohej pritja. Nuk e mbante në mend sa gjatë e kishte pritur e kishte vajtuar për zgjalli. Aq më shumë, as vetë nuk e dinte se kur qante e kur qeshte. Pritja ishte bërë lot e lotit. Mbi të tani më kishin rënduar mosha a pritjes po i afroi fundit e aq më keq kur e mori vesh se kthimi do të bëhet. Deri në thinjen e fundit mbi kokën e djalit saj, larg. Gënjimi u bë lot në qerpi.